Oqeanin e madh të gjuhës, ndihmesa e një njeriu është shumë e vogël. Me këtë shprehje jam ndeshur gjatë një bisede me lëvruesin e gjuhës shqipe dhe përshtatjet në shqip, profesor Ferdinand Leka. Botimet e fundit në duart e lexuesit u bën një shtys për të njohur nga afër këtë njeri, që i ka dhënë kaq shumë gjuhës shqipe dhe që duket se nuk e njeh moshën e pensionit. Profesor Ferdinand Lekën e gjen më së shumti në këndin e tij të punës, në shtëpinë e tij të vogël dhe thjesht, aty ku vështirë se mund të ndash mjediset e banesës nga librat. Aty ku vështirë është të besosh që mira faqe dhe dorëshkrime, fletë të shtypura me makinë shkrimi, janë ato që çdo ditë kalojnë me kujdes për para syve dhe duarve të studiuesit. Edhe sot, kur fjala e shkruar dhe botimet përcillen në mënyrë elektronike. Por, që për ta prodhuar, si duhet forcën e fjalës në Shqip, duket se mjetet janë gjithnjë ata më të vjetrit. Pak boj dhe letër, gjurmë të cilat, kur ne i shqiptojmë, na bëjnë të dëgjueshëm dhe këmbejmë mendimet me njëri tjetrin. Kjo bisedë me profesor Ferdinand Lekën nisë këtu, në këndin e tij të punës, dhe rëfimin e jetës a e fillon me formimin e tij në shkollë, dega klasike, në liceun e Shkodrës, në vitin e largët 1938. Kam pasur fatin që të mësoj disa gjonë në të shkollë, ku mësoj italisht e që në klasën e partë, kursit tullë, që i thoni në nëzikë, ishte 4 klasë gjimnazit kursit tullë dhe 4 klasë kursit lartë. Mësoj italishtja që në klasët e para, latinishtja, në gjithë gjimnazit, si gjumë formuse dhe si gjumë si bazë dhe për gjumët e tjera, që një mund të për gjumët e tjera. Pastaj, në kursin e lartë, prapë dhe një gjumë e tretë, që ishte ose frëngjishtja, ose gjermanishtja, me zgjedhje, si i thonë gjumë fakultative, që i thoshin. Në gjithë atë me rinotë dhe për atë. Kjo ishte mundësia e parë që u dha. Pra, lidhja juaj ishte me latinishtën dhe gjumë italianë? Me italishtën, latinishtën dhe frëngjishtën, të gjumë që ishin atëherë. Pastaj në kursin e lartë, klasikët më thonë edhe greqishtën e vjetër. Po ne atë bam vetëm 2 vjet me profesor Pashko Gecin, që ishte një latinist i shquar dhe greqist i ditë mirë të gjuhën klasike, kishte studiuar jashtë. E pastaj ka punuar në Akademinë e Shkencave, në Institutin e Gjuhësisë, më vonë si gjuhëtar, dhe atë kam pasur fatin të gjen. Ta them vetë se si kolegiri, kur kam punuar në institut, më ato gjithmonë lidhet, derisa ka qenë gjatë. Përsa i përket viteve të formimit më pastaj, në shkollë? Pastaj, mas disa vjetësh, nuk kam shkuar nga instituti, nga shkolla e mesme, drejtin, në shkollë të lartëse, kanë qenë arsyt, kanë qenë të ndryshme. Që nuk pohem ti analizojmë këtu. Jo të veçanta, si mund t'ishtë një person, por kështu, si thonë, ka të kalemi nga njerë që mos t'ishtë këtë mundësi. Edhe, kam punuar si arsimtar, edhe kam punuar edhe 5 vjetë si drejtori i shpisë, 4 vjetë në të vërtetë, si drejtori i shpisë kulturës në Kukës, kam hapë shpinë e kulturës. Në Kukës kam shkuar me zgjedhjen time, se mund kisha edhe një punë zakonshme në Shkodër, por unë kisha dëshirë që të punoja me kulturën edhe kam shkuar atje, si shka ndodhe me tjerë Shkodranë. Në qenë edhe Shkodranë tjerë që kanë punuar jashtë Shkodrës, të mund përmend Tef Kroqin, Tonin Rotin, dy njerëz shumë të shquar, njëri për muzikën, tjetri për teatrin e për kështu. Edhe unë shkova atje, shkova për 2 vjetë, me shpresë se do të vazhdoja universitetin, më këshim premtuar, po kaluan 5 vjetë. Kam kujtimet mira nga i vend, edhe jam kanderuar, jam respektuar. Pastaj, në 56-ën, erdha në universitet dhe kam marruar për gjuhësi filologji, degën e gjuhës ruse. Unë ishe interesuar të kisha edhe një gjuhë slave në formimin tim, aq më tepër që rusishtja më kohë ishte një gjuhë, si thua, gjuhë vehikula, që thonë vehikul, që thonë gjuhë përcjellëse e kulturës, pranim tonë, se nësë kishim lidhje me pranimin që ndërprerë, që që gjuhët pranimore dushin, me do mos plëtsoshin me një gjuhë të tjilë si rusishtja, që gjithë njënin ishte gjuhë, që ashtë anglishtja sot. Edhe më ka shërbyrë dhe për punën time. Fakti që kam bërë dhe pas edhe për këthime dhe për të athem. E kur marova institutin, ato kuadrët e
institutit të gjuhësisë, po arsyeshme që të marrin me punë aty. Tu ka luajtur rol shumë pozitiv profesor Andrafli Kostallari, i cili, të them të vërtetën, i gjuën të disa njerëz, tash i gjuën të në kuptimin e mirë të fjalës, që ti mante afër institutit. Ai ishte studiuar edhe në Shkodër, gjimnazin e Shkodrës. Ishte bërë edhe në Itali, një pjesë të universitetit, kishte marruar edhe universitetin në Moskë për gazetari edhe për gjuhësi. Ishte njëri i ngritur, njëri që i çmonte njerëzit që punojnë. Po t'i referohemi kohës. Pastaj, këto vite, unë të sartoha në sektorin e terminologjisë. E matë sektor aty kam punuar vazhdimisht për 31 vjetë, deri sa dolan pension ose më zorën pension, si të duni mund të mendoni, por ajo daljen pension që edhe me pëlqimin tim. Ishe bashkëpunëtori vjetë e shkëndësora, akoma nuk e kishe marrë titullin profesor atëherë, mas 2-3 vjetë që mora. Po, edhe unë kisha disa dëshira për të realizuar disa punë të mjetë, edhe kishte një rënje më atë kohë të punës aty më atë sektorin tonë, nuk kishte një zhvillim, nuk shifshe një perspektivë për vete, që ta qoje ma përpara punën. Duheshin tjera forca, tjera mjete, tjera mundësi, kështë që unë nuk mulla kam që të qëndroja. Ma vonë, pastaj më kanë kërkuar për të afruar prapë në institut, për drejtuar enciklopedinë shqiptare, profesor Shaban Demiraj, ose për drejtuar një katedrë, por nuk e njeja vetin, kam punuar vetëm si këshilltar, si konsulent për këto fusha. Edhe u mora me listografi. Përveç terminologjisë, ku keni dhënë më shumë? Përveç fushës terminologjisë, unë kam marrë pjesë dhe, to ashtë fjallori i gjuhës Shqipe, kam marrë pjesë i bashkautor në fjallori në gjuhës Shqipe, i pari fjallori i mal, që është botuar në vitin 1980. Edhe, dërim sot, nuk ka dalë një libër më i përsosur se kërë për gjuhën Shqipe. Pa farsisht nga ato, si të thua, është disa mangësi, apo se disa gjerat te për ta që lidhen me kohën e me situatën, fjallori është shumë i pasur, edhe pasqyron mirë gjendjen e gjuhës Shqipe. Sigurisht, që në vitin 1980 duhet ripunuar, duhet rishikuar. Edhe është bërë një ripotim tjetër i këti fjallori, i zvogluar, jo me këto përmasa, në vitin 1984 edhe në vitin 2002. 2003 është botuar edhe është bërë një ripotim, me nëreqje për mirësime, cilat duhen shpejnë akoma më përpara jetë një. Me sa duket ju keni kujtim nga kjo ngjarje? Kur doli fjallori, u vlerësua shumë, edhe nga autoritetet, edhe nga kritika, nga të gjitha. Edhe u minua, ka dalë vitin 1980 është botuar. Pastaj, që dhja që kjo se, u dha një qmim republike për këtë fjallorë, po këtë qmim ju dha. Kërë redaktorit, qmimi i parë të republikës, qmimi i dytë ju dha redaktorve, që i këshir bërë punën e tyre dhe e meritonin, kurse autorit, bashkautorit, unë ishe një nërë ata 14 bashkëautorët, po që kështë hartuar një të nëndën, po s'ka rëndësi kjo klasia, por gjithë ishim një ekip, një skuadrë. Skuadra nuk mori asë një dhaqmim. Me argumentin se janë shumë. Vepra ishte ka që male, sa që shumë duheshin për të drak të punë. Edhe ata që lujtën në fush, nuk mori në qmim lojtarët, mori arbitri, trajneri, edhe këta që bërë gollat e që lujtëm nuk borë, kjo ishte logika e kohës. Me që da te, për mund nuk ka në rëndësit madhë, rëndësit ka që ka marrë pjesë, si që thonë ata sportisët e mirë që thonë rëndësit ka të marrësh pjesë, nuk ka rëndësit të fitash. Pas për veç një fjallor një bërë fjallor tjerë më të vëgjil. E të ashtu më popunoj një fjallor tjetër, italisht Shqipë, dhe Shqipë italisht, që mendoj se do t'i vlej atyre që mësojnë, unë e kam qëtër fjallori i ri, kompakt. Pse është më i njëshur, po që ka pasurin kryesore të italisha dhe të Shqipës. Në të dishe bej shumë shkollave, në të edhe një qëpim shumë të arsyshëm që ta kemë ata që mësojnë gjuhën italiane, që në vendin tonë ka atë është edhe kjo gjuhë ka hyrë krasë gjuhëve tjera, mësohet shumë se për lidit ekonomike, kulturore, e gjithashme që kemi me vendin tonë fqi. Si i këshihni dhe i vlerësoni këto arritje? Arritjet janë të mira.
do të themi. Po kjo nuk do të thotë se do të kënaqemi me këto ku jemi. Sidomos në fushën, po flas për fushën time. Gramatika është diçka më e ngulitur, më e fiksuar, nuk ka shumë ndryshime, shumë. Edhe gjuha letrare tash ka zënë vend. Me gjithë evolucionin e saj që bën vazhdimisht me pasurimin, me fjalë treja. Kurse fjalorët, leksikografia, fjalët janë pjesa më e lëvizshme e gjuhës. Kështu që fjalorët duhet të rishikohen vazhdimisht, duhet të pasurohen vazhdimisht e duhet të marrin gjallë ekipe që të ripunojnë. Këtë e bën Instituti i Gjuhës, ka ekipin për fjalorët e gjuhës shqipe. Edhe shpresojnë që do të japin gjithmonë punë më të mira, duke i mbajtur gjithmonë ekipin, duke i ribotuar fjalorët. Por sigurisht kushtojnë botimet, kushtojnë shumë. Nuk është kollaj që të bësh botimin e një fjalori. Pastaj njerëzit kënaqen me botimet e vjetra rrin aty. Këtu luan rol edhe ana komerciale dhe tregu. E do të marr parasysh që gjithë gjithmonë dëshirat e atyre që punojnë te fush për puqjet edhe me s'po thëmë me interesat, po me kushtet ekonomike dhe me mundësit që janë. Po së në qofë, po të njerë në 10 vjetë një fjallar duhet pa tjetër të rishikohet, të ripotohet. Vendet tjera, po marrin vetëm Italinë që e kemi afrë këtu, ata fjallorin kërësor që kanë gjuhës tyre, e Zingarelin, ja po ja të regoj. Një fjallor me 100.000 fjallë, ka pasurin e madhër italishtës, ata ribotojnë për liber gjdo vit. Gjdo vit. Po sigurisht, tregu italishtes edhe mundësit e tyre janë shumë matë më dha dhe kanë mundësi financiare të dha. Gjdo vit. Nuk po them për gjdo vit, po të palë të njerë 10 vjetë, ne do të rishikojmë e të ribotojmë fjera. Do shta edhe me një financim. Financim të shtetit, apo të shamirëzve të themit kulturës e të gjumës, pse është vlera më e madhe e gjuhës aty do të fjalori është. Kjo gjuhë ka mbajtur gjallë këtë vend. Pra, ju po na kujtoni këtu. Kam thënë një fjalë. Një popull ka një fjalor edhe një flamur. Flamuri përfshin territorin, përfshin traditat, përfshin gjithë komin, për flamur kanë vdekë njerëzit. Po pa gjuhën, gjuha është ajo që e përcakton është e pavdekshme dhe mbetet në shekull. Pra, krahas flamurit është edhe fjalori. Faleminderit. Puna juaj e parë, krijimi juaj i parë në një botim ose... Unë kam shkruar disa probleme për terminologjinë, po kja ka filluar vojnë, pas e 2-3 vjetër, se njerë ju dhe të jeti farë për vojnë, punë, kështu. Por njerëzit që merren me leksikografi, në thamë që bëjnë fjallorët që kërtojnë, nuk kanë teorin e tyre dhe punën teorike e shprejnë në punën që bëjnë, më te përse sa me teori. Por unë kam shkruar edhe artikuj, e kam shkruar edhe artikuj, do t'jo them pastaj në fund, por njerë do të shikoni këte punën konkrete që është bërë më të kohë një institut. Që nuk është, ka qenë një punë kolektive, se ne punonim me specialist, edhe me gjuhëtar, komision e gjuhëtarësh. Unë aty jam, në shumë vende jam bashkëpunëtor në rëta kryesore, si gjuhëtar, edhe redaktor pastaj fjallorve, edhe jam kujdes edhe për vergimin e tyre në shtype për shtypin e për ndjekin që ishte një punë që të vante mjaftë kohë. Dhe dhe jo, e që do të punë. Me gjithë se kishte edhe për krajën e të akademisë e të shtetit për botimin e këtyre librave. Ku synoni ju për mëtej? Unë jam mamë në përkëthime të veprave, tisa veprave që ma shdukur mua se i mungonin letërsi i sonë, që e meritojnë që tjenë të përkëthyra në gjonë shqipe. Që janë bërë dhe përpjekje. Po për këta libra nuk ka pasur, më thënë, botime që tjenë qarkullim. Kërë që unë kam përkëthyër nga Francesco Petrarca, i poeti madhë italian. Kjo është botuar dyherë. Edhe e kam botuar me përkëthimin me italishtën për bri. Ata që duen të lexojnë në original, se sigurisht poezijat gati-gati është e papërkthyeshme, por është një përpjekje që bëhet për t'ia dhënë atij që nuk dëgjon, ose për ta mimuar, për ta lexuar në gjuhën origjinale, kjo është Petrarca. Pastaj kam përkthyer edhe një vepër të madhe të italiane që është që mas komedisë finore italiane e studiojnë në shkolla, më atë si
vepra më e madhe letërsisë italiane që është të fejuarit italisht, i thoni Promessi Sposi i Alessandro Manzonit. Kjo është edhe, si të thuash, thebelusi i gjuhës moderne italiane, si italisht e vërtet, me 1300 është me Dantele, me Petrarkele, me Bokaqen, me këta shkrimtar, me 300 është i gjuhë letrare dialekti Toskanes, formja Toskanes është bërë gjuhë letrare për Italinë, por pastaj, Manzoni që ishte nga Lombardia, nga Milano, ka shkruar këtë libër edhe është në shekullin 19, libri ka dhënë 1822 për herë të parë, pastaj merri punimet e autorit. Ai është i përkthyer, po të thuash, nuk po them gjitha gjuhët e botës, por gjuhët kryesore të botës. Edhe kinezisht ka dy, është i përkthyer. Japonisht po se po, për gjuhët e Evropës nuk diskutoj. Në gjuhën shqipe ka pasur një përkthim në viteve të vitit 40-41, por i shkruar një dialekt që sigur ka dalë, ka qenë mirisht gati pa kuptushur. Për pjekje autorit ka qenë e madhe, por nuk ka rritër të hyjë në... Atëherë në dova që ta bëjmë një përkëtim të rritë këti, pas 60 djetësh, dhe ka dalë librit. Ka pasur mjaft lexues, është libri. Është një roman një 650 faqesh, me komente dhe me një parathanje. E vlen që lexohet se nuk është një roman i zakonshëm. Është një libër dhe historie, edhe kulture, edhe formimi, përvojë njerëzore. Është më shumë se një roman. E dikush mund të kërkojë këtu shumë ngjarje dhe shumë kështu peripeci që janë mësuar sot njerëzit, por është një libër që duhet ta mendosh, ta lexosh e ta mendosh. Ti kushtosh kohë? Do një pak kohë. Si çdo libër që do kohë, po do një pak. Pastaj kanë përkthyer dhe një vepër të madhe të tri linjës Erasmit, Rotterdamit, Erasmus, sa të njët me ato bursat e famë të Europiane, se është një menje e madhe e 1500, ja shikoni këtë e moj edhe portretit e ti, të si. Është më gjithë për një kolos i menimit, po për që di shumë vepër të tia sa të në harruar, por kanë kalur, është kërë me mira faqesh, por ajo që ka metër si krye vepër, si që ndodhë për shumë vepra, si që ndodhë për Volterin, për shumë që ka metër Kandidi, ajo njëtë ma tepër si vepër, Volteri ka vetëm korespondencën të shikosh, letër këmbimin, ashtë i pafund, por ajo ka metër. E bendimet e ti janë shpërdara, përste, janë shpërdari, kanë marë tjertë, i kanë, por... Ka metër kërë njëpër, lakderim i qmenuris, duket pak titull i quditshëm kjo, por është një libër i shkruar në pak me ironi, pak me kështu, një satirë, si të thuash, por me një filozofi të hollë, me një humor shumë të hollë. Unë kam bërë dhe një parathënie, edhe ka dhe shënimet, komentet, edhe disa ilustrime që janë gjerë nga botimet të ishme. Kjo është libri. Pra është një krye vepër letërsisë botërore që nuk ka qenë përkthyer asnjëherë në gjuhën shqipe. Pastaj, për të kuptuar Erasmin, unë kam përkthyer edhe Stefan Zweigl, që njët, dhe në tonë, për përkthime të tjera, ka shruar një biografi të Erasmit, të Rotterdamit, ishte nga Rotterdami. Në këte biografi e që në titullin e ka fënë Triumfi dhe Tragjizmi e Erasmit Rotterdamit. Tragjizmi, pëse me kontradiktat e titullet e zorë vepra që nuk ka shtë rasti të ta shpjegoj. Por kjo biografi është gati një biografi shumë e afrë me edhe me peripecit që ka kaluar vetë Zweigl në jetën e vetë. Edhe pra në i kras njësa biografive që ka shkruar për djerës të shquar, djerës të mëdhej, ka shkruar edhe për këte, për Erasmit. Këte nuk e kam përkthyer nga originali, por nga gjuhë tjera, po posta e ka parë edhe redaktori Zef Simoni që din mirë qermanishte, unë e kam ndjekur me originalin, por ma te për të ku pështetër dhe në gjohë tjera. Kjo është një gjarë rralë që e kam përkëthyrë, që nuk është ka originali, se kam përkëthyrë nga originali, po këte nga dishira për të pasur, me që nuk e kam bërë tjertë të punë, por është përkëthimi është i kontroluar dhe është i sakë. Po, për tjera, për staj, lidzusit e gjikoj. Por, e vlend të lidzohet se është i shkruar ka që bukur, a Zweigl, si shkruar Zweigl. Kështë që këta shkojnë si qiftë, të thosh, vepra, me biografi. Edhe biografia është mjaft interesante.
përveç librit. Është një personalitet i veçantë në letërsinë botërore. Edhe çmohet sot Europë si një farë projë, si pajtori i themin e kulturës së Europës, i bashkimit të popujve të i qytetërimit, i tolerancës, se toleranca është gjithçka në themel të këtij libri. Toleranca ne ka vënë bazë, është tallë vetë. Ata që e kanë lexuar, kanë pëlqyer rastin, sigurisht. Kam edhe këtu, për këthime tjera, libra është tjera, nuk po jëmë të shi gjithë të analizojë. Por, po përmend edhe këte, një libra të Fej Konicës. Ne kam përkëthyrë nga anglishtja. Ka shte anglishtja, ka që e fështirë që. Për të përkëthyrë, tu ashtë vështirësia ishte të këshqipja. Nuk di sa kam arritur. Por, me qëtë atë, kam arrit të përkëthej nga anglishtja, që nuk ashtë një gjuhë që në zotrojnë të lartë, si mund. Aqë sa duhet për një gjotë huaj, po, është i menuar Shqip e i shkruar anglisht, që vështirësia është që të menuar si Konica Shqip, të më thënë vështirësia është të Shqipja, nuk ishte të anglisht e këtë një libër. Pra ndaj se nuk hynë, nuk për këtej në anglisht e libra letrarë, po libra është historik, e thash këtu, e me që ka menuar Shqip, anglisht e ti është një anglisht e kuptushme për një gjithë. Arrin një farë nivellit gjumë. Se libra dojnë përkëthyrë nga originalin. Kjo është kopshti Shqipëria, kopshti shkëmbori Europës juglinore. Se Balkanit, kërë njësa i thotë, Europa juglinore. Nuk i përqenë fjalla Balkanës, se i duke sigur Turqit e kanë të në primare, po Europë juglinore gjithë, por mundohet këtë trevë të djetë kërë njësa se kusha është të kashtë nevojët. Mirë është që këtë libra të ripotojit, të lezojnë gjithë shqiptarët, se këtu shofin edhe të pirat e veta, po edhe të metat e tyre. Se duke lafdruar shumë, harrojmë nga herë që kemi të metat. Po, popujt e mëdhej, nuk rezervohen për të folë edhe për të metat, për t'i ndrequr. Kanë krenarinë kombëtare, kanë edhe këte si i shojnë. Konica ka qenë edhe si një mjek. E ka dashur shumë Shqipëri, por i ka bërë edhe sa kritika. Libre i shkruar për me një stil jashtëzakonisht të reqës dhe lexohet se të thosh me një frymë. Këtu shifni një në libra të tjera është një katalog që paraqet Shqipërinë dhe e kanë quajtur Gjerman dhe kanë botuar dhe kanë bërë këte, ku kanë marrë pjesë shumë studius dhe ku paraqitet Shqipëria në aspektet e saj më të ndryshme, por gjithmonë një dritë të mirë. Ashtë ndryshme nuk ishe marrë pjesë, po të mos ishte diçka reale këtë libra. Për kulturën, ku kanë marrë pjesë shumë bashkëpunëtorë, unë kam qenë në redaksinë e këti libra. Me disa kolegë tjerë, redaksi janë këtu Peter Bartel, një studius i mirë njohur, edhe i problemin që të jam punë, është Marina Marinesko, një komune që punon të atin në Gjermani, a Ferdita Unozi, që a drejtoresha institutit Spiro Shkurti, a Gron Gjangobi nga Shqiptarët, dhe Walter Rauning, drejtori institutit kulturave të botërore, të kulturave popullore të Mynenit. Fillon me një shkrim Pjetër Arbnorit, si kam shkruar e si kam punuar kur isha në kushtet e Gurgut, Ergjin Samimi ka shkruar për gjeografin, për klimen dhe për vendin e kështu, dhe më thamë, për pejsajin, Franu Prani, Bepju Bani për arkeologjin, Dorka Vamo për ikonët dhe për afresket. Janë gjithë specialistë. Andromaqi Gjeshi, akademike, ka shkruar për kostumet populore shqiptare. E autor tjerë pas të janë në dhimin e dytë, pa dhe një dhimin e dytë këtë libër. Sejt Mansaku ka për historinë, për gjionë letërsinë dhe në shekën 18, pas e 19 e këte e kam mënë atë pjesën. Letërsia dhe gjionë shekën 19, Arben Puto ka shkruar që nga Kongresi i Berlinit dhe në sot historia Shqipërisë. Pra, gjithë janë emra njohën. Çfarë force ka gjua Shqipe në përkthimet që ju bëni? Shqipja si ka mundësit e veta, ka hapsirat e veta dhe fakti që në Shqipë janë përkthyer libra që nga Karl Marx e dretë Bibla, si në qëllë libra të botës të rekorse, ka një fuqi sot, ka rritur një fuqi vërtet shprese edhe fuqi për të balafaquar edhe me gjotë më dha.
sot fjalori anglisht, shqipi, pavliqeskut ka 1.100.000 fjali, 40.000 fjali, jali dhrimës ka 80.100.000 gjermanishtën. Fjallor shumë atë pasur dhe se fjallorivin, se pasat. Njëni ka 50.000, për fjallorisht është tjetër për masa. Në të regorë si Shqipja, edhe si gjuhë përballohet, mund përballohet gjuhë të mëdha, por edhe, jo vetëm si në rështimin e fjallin fjallor, por edhe në, në përkëthimet e, kam gjerët, pjesë janë përkëthyre, thash vepra, madhore, për përkëthet, kanti Shqipja është përkëthyre. Dialog të Platonit, e në përkëthyrë, vepra, ma, kërësore, botës të përkëthyrë, të shkëtë mërëse, të shkash librarie, janë kaqë shumë botimet sa metet në ju. Për cilësin, sigurisht, nuk unë pretendojmë, përshqit, me një herë që të dalim përkëthyrës për sosër. Ka dhe përkëthyrës të ri, në këte vërshim kaqë të malë përkëthimesh, në këtë kërkes që ka tregu për libra, janë bërë përkëthimet cilësore të kaluarën e ka pasër, po kanë qenë shumë të kufizuara. Unë maj mend, 89-ën, ishte një butuse bulgare, një konferencë që bërë aty për, për gjuhën, për letërsi. Edhe ajo tha që botonin 420 titull, librash. Një që kisha afer, pa e pytur, konfidencë me mua, më thotë, ne, sa botoni të ashtu? 8 titoj e gjysëm të në vit. Bulgarët 420, 8 e gjysë ishte. Sasia. Pra ne, të tini të kuptushëm për cilësin e tyre botimeve të sotin. Se të përthesh popërin, të përthesh qëmë që të vepra, përthesh më lakë. Nuk po të pretendojmë dhe cilësin për gjithë. Më gjithë atë duhet kërkojmë cilësin, edhe duhet të nëmojmë të rejtë që të kualifikohen. Për të punë mund bërë edhe kurse kualifikimi për përkëthimet, balafaqime, kritika duhet të flasë, më tepër, të vlerësoj, jo vetëm nga ana e, e librave si vlerë, po dhe cilësinë e përkëthimeve. Si ndjehet gjuha shqipe në këtë ecuri dhe zhvillime? Shqipe është i gjuhën në zhvillim e sipër, si edhe gjuhët tjera shumë të mëdha, janë në zhvillim të vazhdueshëm. Edhe Shqipja po bën një zhvillim të madh, ka një, një, një hovë të madh, mjerisht nga njëherë. Kjo vjet, vret shumë nga gjuhëtarët, por edhe nga njerëzit e thjeshtë përdoren shumë fjalë të huja, të panevojshme sot, cilat fare mirë mund të mjanohen nga gjuha shqipe. Nuk them për fjalë domosdoshme që gjitha gjuhët i bëjnë të vetat, i marrin hua nga gjuhët tjera, se kështu janë ndërtuar gjuhët, edhe me huazime, edhe shqipe ka huazime, por ka dhe fjalë që me të vërtet, të vjen të pështirë, s'po thamë fjalë, po të pështirë, kur i dëgjon. Kur thotë tjetri, limitohet, përkufizohet, që të ta fjallë tjera, kështë që... Ata i kam përmendat në para thamë. Ju shpesh herë, qërtoni, nga se vinë shumë nga këto ndikime? Digjoj, vazhdimisht edhe kam nërmend shkruajt një artikull. Se jam thanë shumë fjallë për këto, por nuk mi afton të shkruash për këto. Këtë janë një smuni që duhet luftuar për ditë. Po mirisht shtypi nuk lufton për këte pastërtin e gjohës. Më të kaluar shënë beshe, bej një farë pune për te. Të është i sigur, e është lanë te për spontaneitetit gjuhë. Gjuhë i duhet lënë hapsirë, zhvillimi. Por ka dhe kufin, ka dhe caqe, te i bëjnë edhe. Po për gjuhë shumë më të mëdha, si frëngjishtja, italishtja, gjermanishtja, gjithë i kanë vërë një ledhë, një kufi. Për njëri që përdor gjuhën shqipe, duhet të ketë një shosha, një sitë për para, kur punën edhe, kur vepran. Jo qëfar dhe gjënë, ta marë si artë kulluar, e tha filan persona, filan personalitet, ti ma shoshen, i pastaj një njeri që punën me gjuhën, sigurisht është me energjeshëm për këte. Por në thema ta që t'i gjuhën në shtypë, që t'i gjuhën shumë njerës për modë, përdorin fjallë të huja, edhe kur i din, po këtu mendojmë se është edhe faj i gjuhëtarëve edhe ju një që të thua që nuk punojmë sa duhet, nuk propagandojmë sa duhet, nuk këto problemet të gjuhës e t'i nalojnë njësa gjëra. I bëjnë vendet tjere janë bërë të punë. Po mendoj se do të vazhdoj kjo punë. Po dishka ka në... Për shumë, thoshte me datën 2/11/2006, BBC-a, së unë i më ishërim dhe kush e tha, duke që ishte një nga Kosova, po
ata nuk kanë fajse, nuk e ndihmojmë sa duhet edhe ne për këtë përdor. Thoshte, një auditori general. Ishte fjalë për dëgjuesit përgjithësi, dëgjuesit përgjithësi ose dëgjuesit kryes. Këto janë fjalë që dëgjoj këtu. Kapin radio dhe i fush këtu. Ne i thoshim ditë kur përdorte kush ndonjë fjalë tash, forsi të ka folur tat, më fal, në Shkodër i përdorim për këtë humorin kur bën kritik dikujt, janë suspenduar. Ose Maqedonia nuk është atraktive për investitorët e huaj. Atraktive. Tërheqin. Atraktive. Nuk është tërheqin. Nuk i tërheqin. Që është atraktive. Kjo është në anglishtja. Kanë haruar Shqipën. Jo marrë është. BBC-a prapë. 1/11/2006. Të janë të freskë. Nuk janë. Ose thot, si do të definohet thot, kjo problem? Do të përcaktohet, do të përkufizohet, definohet. Mos u mërzitë, duke i dëgjuar këta, nga Londra, linjën po e divertojmë në Tiranë. E divertojmë. Po e kalojmë, po e transferojmë, po e qojmë, po e shpijem. Ka shqipja fjalë, po e divertojmë. Me divertim, po e divertimente nga frotë po e divertojmë, po e defrejmë, po e divertojmë. Po e divertojmë. Divert, po tjetë, ka anglishtë e kemë të gëtë. Divergere. E kështu plot ka më rrallë. Çfarë keni më për zëmër ose në duar kohët e fundit? Shpejti do të dalë një përkthim i një filozofi mendimtari rus, Nikolaj Berdyaev, shumë i njohur, që flet për botëkuptimin e Dostojevskit tash libri i tij. Atë kam përkthyer nga rusishtja bashkë me një kolegën tim Trier, janë shkurtin. Edhe është një libër shumë interesant, se është do të njohim një aspekt tjetër të kulturës ruse, që nuk është njohur në Shqipëri. Mendoj që dalë nga tërmujori i parë. Kam dorë dhe fjallorin tash, italisht, shqipe, shqip, italisht, dhe tjetë për shkollat dhe për ta që studiojnë gjuhën me një nivel të mesëm, se për fjallorin të mdaj kanë pasaj. Bashkë përnë edhe me institutin e historisë, dhe me institutin e gjusis, ku kemi në plan të bëhet që fjallori gjumësis, ku do t'jemi më të në redaksin, dhe kam përgatitur fjallësin që do bëhet, po, që do në punë të shi malë, si do të vazhdoj punën, nuk e di. Po ashtu bashkëpunoj edhe për fjalorin po me institutin, për fjalorin e termave drejtësisë. Kemi pas votuar dikur një fjalor drejtësisë, po ai është argëtuar se do të duhet ripërtitur mas 25 vjeç apo 30 kohë që kemi votuar. Gjithmonë punën e bën me bashkëpunim me specialist, me jurist edhe me gjuhëtar. Të janë punë që kam tërë pastaj. Mosha është mjaft e shtyrë dhe e vështirë. Shohim se sa mund të realizohet deri ku mund të realizohet. Atëherë ju faleminderit dhe ju uroj sukses. Faleminderit edhe juve. Por gjithmonë kjo është një punë. Me oqeanin e madh të gjuhës, në mesa që mund të jap një person është shumë e vogël krahasim me nevojat edhe me punën që është për të bërë. E nëse profesor Leka me thjeshtësi pohon se ndihmesa e tij në oqeanin e madh të gjuhës është shumë e vogël, ky fund i bisedës sonë shënon një udhtim në kohë. Dhe ngjarje për gjuhën shqipe, ose thënë fikurshëm, një lundrim drejt së res dhe së ardhmes të një studiuesi të shqipes. Prurjet e pashtershme të një gjuhëtari që vin nga ky këndi thjesht pune, nga ky mjedis i vogël banese ku fizikisht njerëzit, orendit dhe dorëshkrimet e çmuara që ndrojnë ngjeshur si fjalët dhe gërmat në mes rradhëve të librave.